Përshëndetje, ky është edicioni qendror informativ këtu në Euronews Albania. Unë jam Enomuja. Unë jam Bruna Çipliku dhe shohim pa humbur kohë titujt kryesor të lajmeve. Debate sot në kuvent për krizën e energjisë. Bash akuzon se 200 milion euro janë marrë borxh për OSHE-n, por AMA e konsideron si një fond garancie. Kontrolli i lartë i shtetit publikon raportin përfundimtar për menaxhimin e pandemisë, kritika institucioneve përgjegjëse për problematikat e hasura. Kripa e tepërt në ushqimet e përpunuara është ndër shkaktarët kryesor të goditjeve në zemër dhe në tru. Agjencia Amerikane e Ushqimit rekomandon reduktimin e saj. Skenën e teatrit operas dhe baletit do të ngjitet baketa e parë operës shqiptare në nder të dirigjentit dhe nderit të kombit Mustafa Kratja. Kryeministri Edi Rama dhe kryedemokrati Lulzim Basha janë përplasur sot në kuvent për krizën energjetike. Basha hodhi akuza për borxhin 200 milion euro, ndërsa kryeministri e konsideroi këtë shumë si fond garancie. Kriza energjetike ka përplasur kryeministrin Edi Rama me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kryedemokrati akuzoi qeverinë se ka marrë 200 milion euro borxh që doja kaloi OSHE-s. Në vim të strategjisë së tij nxori një plan për zgjidhur këtë krizë, ku ajo që ra me njëherë në sy, ishte një borxh i ri, jo pak, por 200 milion euro borxh. Kjo shifër e lartë nuk do të vitë kju, as tek familjet tuaja. Kjo shifër e lartë do të vjetë në dispozicion të OSHE-s, ndaj në mungesë dhe me mëmëcëri të spak qilim kuqit, ne do të depozitojmë nesër kallëzimin penal. Kryeministri Rama tha se 200 milion euro për blerjen e energjisë nuk janë borxh, por një garanci për të mbrojtur familjet shqiptare. FMN-n e kam këtu përpara. Në deklaratën në përfundim të misionit. Dhe po e citoj shumë shkurtimisht. Ekonomia e Shqipërisë ka treguar një qëndrueshmëri të konsiderueshme pas tërmetit vitit 2019 dhe pandemisë. Dhe ato 200 milionët nuk janë borxh. Janë një instrument garancie sovrane i vënë në dispozicion për të mbrojtur shqiptarët, jo për t'ju faturuar krizën shqiptarëve. Seansa plenare e kësaj jave është shoqëruar me përplasje dhe debate me sekretarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryeministrin Edi Rama, por se cilat kanë qenë ato, për më tepër do të diskutojmë me gazetaren Eksiola Sheu. Eksiola, na thuaj pak cilat ishin ato temat diskutimeve që zëvendësuan sot në seancën e sotme. Në fakt ajo ka qenë një seancë e gjatë, ka përfunduar rreth orës 18, pra plot 6 orë, e nisur në orën 10 dhe gjithë vëmendja në fakt është përqendruar pikërisht tek replikat e njëpasnjëshme mes kryeministrit Edi Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në fakt nga seanca në seancë, edhe pse të paktën seancat e fundit ish kryeministri Berisha, deputet tashmë i pavarur pa grup parlamentar, nuk ka qenë prezent në sallën e kuvendit, megjithatë në fakt në të gjitha fjalimet e kryeministrit Rama, por po ashtu edhe të zotit Basha, nuk ka munguar çështja Berisha dhe problematika dhe gjithçka që po zhvillohet në Partinë Demokratike pas përjashtimit të tij nga grupi parlamentar demokrat. Fillimisht kemi patur disa ironi nga ana e kryeministrit Rama drejtuar zotit Basha, por i menjëhershëm ka qenë ai në përgjigjen e tij, por detajet dhe se çfarë zoti Rama dhe zoti Basha kanë thënë lidhur me çështjen Berisha, unë njoftoj që ti ndjekim këto momente. Mos hyr në garë se kush më shan mua më shumë, o Lulzim. Për të shara, nuk e konkuron njeria të ustajnë tënë, nuk e konkuron. Je dobut shumë për para ti, e këtona jesh originali, ti e kopja. Kur të kalosh nga kopja të originali, nëse ti e ke një original brënda se s'ta kemi kuptuar, atëre kush e di dro, edhe mund të bëhesh gati për bashkëqërisje. Ne e kemi nisur dhe ta qëmë fund pastrimin tonë. Unë nuk bështy mbi 16 vite, bashkëpunimi dhe partneriteti me Sali Berishën.
Por, sërish e kësela ka patur të tjera ngjarje gjatë të seancës së sot me plenare, kujtojmë që Partia Demokratike ka kërkuar ngritjen e tre komisioneve hetimore për zgjedhjet e 25 prillit, për konvencionet dhe për çështjen Beketit. Çfarë ndodhi me to? E vërtet, Bruna, në fakt kanë kaluar vetëm dy prej komisioneve, saktësisht ka qenë komisioni për zgjedhjet e 25 prillit, i cili është miratuar me plot 123 vota, asnjë vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim. Ndërkohë, komisioni për çështjen Beketi, për hetimin e çështjes Beketi, siç ishte paralajmëruar edhe nga majoranca, është rrëzuar me 77 vota kundër dhe 46 pro. Edhe më herët socialistët janë shprehur se në fakt është një vendim antikushtetues dhe për momentin për shkak edhe të konsultimit të tyre me avokatin e shtetit, i cili përfaqëson edhe Shqipërinë në çështjen Beketi në institucionet ndërkombëtare, është një moment që nuk duhet të zhvillohet një komision hetimor, sipas edhe numri 2 të socialistëve të grupit parlamentar Taulant Balla, do duhet një moment i dytë për të zhvilluar një komision hetimor për këtë çështje, ndaj ishte paralajmëruar dhe nuk ishte një surprizë në seancën e sotme në fakt rrëzimi me 77 vota kundër komisionit hetimor për çështjen Beketi. Ndërkohë, në fakt ka patur një bashkëpunim, nëse mund ta quajmë të tillë, mes të dyja forcave politike me kërkesë të socialistëve, është tyr për në seancën e radhës kërkesa e demokratëve për ngritjen e komisionit hetimor për inceneratorët. Në fakt, si në çështjen e komisionit hetimor për zgjedhjet e 25 prillit, por edhe për inceneratorët, ka patur debate me socialistëve dhe demokratëve mbi objektin e hetimit. Dhe pikërisht kjo e fundit ka bërë që socialistët të kërkojnë një shtyrje për në seancën e radhës për komisionin ngritjen e komisionit hetimor për çështjen e inceneratorëve dhe pritet të miratohet gjatë seancës tjetër në bazë edhe të kalendarit që do të ketë dhe do të përcaktojë konferenca e kryetarëve. Ndërkohë do të shtojë edhe diçka tjetër, janë rrëzuar dy dekretet e presidentit në lidhje me buxhetin, ishte paralajmëruar nga ana e majorancës se do të kishte një rrëzim, por po ashtu edhe dekreti për ligjin për të huajt. Ndërkohë, me 83 vota pro është zgjedhur antare komisionit të konkurrencës në autoritetin e konkurrencës Rezana Konomi. Vetëm antare. Jo, antare. Jo, okay, dakor. Pra stafi tjetër organizativ paktën i autoritetit të konkurrencës vazhdon tjetaj. Dakor. E cilat falenderoj. Faleminderit. Ecim në temat e tjera, zhvillime politike të ditës së sotme. Lulzim Basha ka pritur në Selim Blu një delegacion nga Senati Amerikan. Në takim ishin Robert Carmen, Paul Grove, Mike Levin, Alex McFarlane dhe Tobey Araj. Gjithashtu e pranishme ishte edhe ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim. Pas takimit, kryedemokrati deklaroi se u diskutuan dy çështje që kanë të bëjnë me rolin e Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare në parlament, si dhe për zhvillimet rajonale. Çështja tjetër, se s'do ta quaj atë dytë, se mori një pjesë po kaq të rëndësishme të bisedës, ka të bëjë me rajonin. Në veçantë sa i përket situatës provokuar nga ringjallja e planeve hegemoniste serbe përmes proceseve si ai i Novi Sadit dhe nevojës për të përforcuar praninë politike dhe gjithanshme amerikane për të ndalur dhe kundërvën çdo ofensive të forcave jo perëndimore ndaj arritjeve 30 vjeçare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Boshtit Euroatlantik për stabilitetin, paqen dhe demokracinë në Ballkan, me theks veçantë për ruajtjen dhe garantimin e suverenitetit të Republikës Kosovës dhe përfundimin me sukses të njohjes reciproke si guri fundit i themelit stabilitetit në rajonin e Ballkanit perëndimor. Oshe dhe Kesh kanë marrë 300 milion euro kredi nga Bershi nga viti 2015, kur qeveria Rama 1 shpalli reformën energjetike. Por këti 300 milion shieno do t'i shtohet edhe garancia prej 200 milion euro që qeveria ka premtuar të japë deri në prill të viti 2022. Një kredi me vlerë 70 milion euro është dhënë për operatorin e shpërndarjes e energjisë elektrike në shtator. Shuma që jep Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim do të përdoret për të mbuluar efektet negative të shkaktuara nga pandemia e COVID-19 dhe për ndërtimin e një nën stacioni nën toksor në Tiranë. Marveshja për kredi është firmosur me 9 shtator, atëherë kur kriza energjetike po thelloi, derisa qeveria u detyrua një muaj më vonë të garantojë edhe 200 milion euro të tjera. Kompanitë publike energjetike, pas reformës së vitit 2015, kanë marrë miliona euro kredi për të investuar në rrjet, por edhe për të shpëtuar nga gropa financiare. Në vitin 2016, Berzh dha 218 milion euro hua për ristrukturimin e keshit dhe në prill të këtij viti edhe 9.1 milion euro të tjera
për investimin me panele diellore në Fiers. Gjatë viteve të fundit, nevoja e kompanive energjetike për të marrë kredi ka lindur në kohë krizash e thatësire, por në periudha lulzimi, fitimet e tyre kanë kaluar 170 milion euro në vit. Në marrëveshjet kreditore, këto kompani janë të mbrojtura nëse nuk shlyhen detyrimet pasi në rast të pamundësisë kredit paguan nga buxheti i shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit ka publikuar sot raportin përfundimtar mbi menaxhimin e situatës epidemiologjike nga COVID-19 në vendin tonë. KLSH kritikon institucionet të përgjegjëse për problematikat e hasura. Menaxhimi i pandemisë nga sistemi shëndetësor shqiptar nuk ishte shumë efektiv. Ky është një nga përfundimet e raportit të kontrollit të lartë të shtetit mbi menaxhimin e situatës pandemike COVID-19. KLSH kritikon institucionet përgjegjëse shqiptare për problematika të theksuara që nisin nga fonde financiare të pamjaftueshme, mangësinë në stokun e materialeve të mbrojtjes personale, pasigurinë në vendin e punës, mungesë të kapaciteteve spitalore rajonale për trajtimin e rasteve me COVID-19 e deri tek shkeljet ligjore. KLSH në raport evidenton se Ministria e Shëndetësisë ka urdhëruar njohjen e laboratorëve të paakredituar për testimin PCR. Gjatë kësaj kohe tamponët janë kryer elektronikisht me email, pa një dokument zyrtar të firmosur nga eprorët përkatës. Nga nisja e pandemisë, një pjesë e pacientëve janë lajmëruar me vonesë për rezultatin pozitiv nga Instituti i Shëndetit Publik. Kjo sipas KLSH-s rriti numrin e pacientëve që trajtoheshin me antibiotik pa u konfirmuar të infektuar me koronavirus. KLSH po ashtu ngre shqetësimin e moskryerjes së rimbursimit të barnave në masën 100%, si dhe mungesën e një urdhri administrativ nga Ministria e Shëndetësisë për ofrimin falas apo rimbursim të vizitave dhe mjekimeve në institucionet jo publike për COVID-19. Nga auditimi u konstatua se strategjia vjesh dimër nuk është e plot dhe se mungojnë planet konkrete të veprimit. Për pasoj, kontrolli i lartë i shtetit rekomandon që Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të rishikoj planet në fushën e kontrollit, parandalimit, ndjekjes në kohë të rasteve të dyshuara të sëmundjeve infektive në situata pandemie. Gjykata kushtetuese nuk ka kompetencë për të kontrolluar vlefshmërinë e zgjedhjeve lokale. Euronews Albania ka lexuar draftin e përfundimeve të Komisionit të Venecias, i cili i është përgjigjur të tre pyetjeve të ngritur nga gjykata kushtetuese shqiptare. Në opinion, thuhet se periodiciteti i zgjedhjeve nuk mund të sënohet nga mungesa e pluralizmit, edhe pse ky është një qëllim i drejtë për të shtyrë zgjedhjet, por që të ndodhë duhet të ketë një bazë ligjore dhe të jetë proporcionale. Komisioni i Venecias lënë në fuqi zgjedhjet e vitit 2019, edhe pse në raport thuhet se përplasjet e vazhdueshme të aktorëve politik në vend nuk kanë vënë prioritet interesin më të lartë të votuesve dhe këshillon spektrin politik shqiptar të rikthej besimin tek institucionet dhe të rikthej zgjedhjet të vërteta për votuesit. Euronews Albania sjell rezultatet e punës së drejtorive vendore të policisë, ndërsa sot kujtojmë që përfundon dhe afati 100 ditor i vendosur nga kryeministri Edi Rama. Në fakt, rezultatet pritet që të analizohen nga kryepolici Gledis Nano për vazhdimsinë e secilit drejtues të uniformave blu. 100 ditë kohë për ta rivënë të gjithë trupën në angazhim maksimal nga i pari tek i fundit. 100 ditë pas këtij ultimatumi, në vend janë regjistruar 12 vrasje me 13 viktima, ose 7 më pak se për të njëjtën periudhë të një viti më parë, por cila është performanca e uniformave blu për këtë periudhë kohore, matës i rezultateve për secilën drejtori u caktua me prioritet arrestimi i personave në kërkim, kapja e armëve dhe operacionet të finalizuara. Euronews Albania ka mbledhur këto rezultate ku kryeson policia e Durrësit, ndjekur nga Tirana e më pas Shkodra. Më pak rezultative janë qarqet si Elbasani, Lezhë dhe Fieri, ku 100 ditëshi nuk duket se ka sjellë ndonjë ndryshim apo ritëm të ri. Fieri rezulton qarku më problematik referuar vrasjeve pasi në 3 muaj në të janë regjistruar 4 të tilla. Sa i takon komisariateve në Tiran, ku është edhe përqëndrimi me i madhi forcave policore, në bas të të dhënave të bëra publike gjatë 100 ditëshit, vendin e pare mban komisariati numër 1, me 32 persona në kërkim të arrestuar, 5 operacione të finalizuara dhe 10 armë zjarri të sekuestruara. Në vend të dytë, për nga rezultatet, vinë komisariate si 2-shi dhe 6-ta. Rezultatet e arritura në 100 ditë afat janë kërkuar nga titullari i ri i policisë së shtetit, Gledis Nano, për të analizuar punën e gjithë secilit drejtues. Bashkë me vlerësimet e punës, kryepolici do të vendosë vazhdimsinë e secilit prej drejtuesve, pjesa më e madhe të cilve janë emrat të ricikluar prej vitesh në radhët e uniformave blu.
Për të folur më shumë për punën e policisë gjatë kësaj periudhe, do të kemi në një intervistë drejt për drejt ekspertin e rendit, zotin Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje, mi mbrëma. Përshëndetje, mi mbrëma dhe falenderit. Dhe ne ju falenderojmë, nisur nga materiali që sa pëndoqën, besojë dëgjuat, si do ta vlerësonit ju performancën e policisë gjatë këtij 100 ditësh të vendosur nga kryeministri Edi Rama si ultimatum për punën e policisë së shtetit? Ultimatumet të tilla ka pasur gjatë gjithë kohës së mandateve të politikës në përgjësi dhe 100 ditësh gjithmonë kanë sjellur probleme dhe problematika të cilët nuk janë zgjidhur dhe janë akumuluar. Fakti që ne ndeshemi gjithmonë e më tepër me fenomene të vështira, siç janë vrasjet, plagosjet, dhunimet apo rastet e dhunës në familje, tregon edhe një herë që në shoqërinë shqiptare ka pafundësisht probleme dhe që policia e shtetit sigurisht që ka ende probleme në radhët e saj. Po të dëgjojmë me vëmendje deklaratën ose ultimatumin, siç e thatë ju, të kryeministrit shqiptar, ai dha 5 pika prioritare. E para ishte që të identifikonin shkelësit, të gjitha ata të cilët janë komisarë që luajnë me dy porta, pronarët e lokaleve që thoshte i tërheqin prej hundë punojësit e policisë, betonizimi, kultivimi i lëndë narkotike, përdorimi i droneve për të zhvulluar çdo rrugë kanabis dhe parandalimi i dhunës ndaj grave. Nga gjitha këto 5 pika prioritare që unë i lexova, i regjistrova, i shënova nga kryeministri i vendit, sigurisht nuk them se nuk është bërë punë, sepse datë rezultate që ju sapo i dhatë në tabelën tuaj, janë pjesë e një pune të një efektivi, dhe jo vetëm të një efektivi, por të disa efektive të policisë së shtetit që tregon që në polici punohet. Por nuk mund punohet me 100 ditësh, por unë mendoj se ndryshimet në policinë e shtetit do të sjellin sigurisht 100 ditësh të tjerë. Unë do ta masja sot, nga sot në vazhdim, ndryshimet në 100 ditësh tjetër me emrimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë, sepse ndryshimet në kuponën drejtuese, po i quajnë në nivelin më të lartë, dhe ajo do të sigurisht do të zbresh poshtë, do të jenë ndryshime radikale dhe do të jenë ndryshime të vërteta, të cilët do të sjellin vërtet edhe ndryshime dhe rezultate më të dukshme dhe më të ndjeshme të policisë. Por unë nuk do ta ndaja kurrë punën e policisë si një strukturë më vete, nëse puna e policisë nuk do të ishte e radhitur, e bashkërenduar me atë që ne kemi thënë puna në policinë. E tha dhe kryeministri, e përmendi dhe kryeministri që kjo punë do të jetë një punë intensive. Kush e mat, kush e vlerëson këtë punë, sigurisht nuk mund të jenë strukturat e policisë, të cilët nxjerrin këto statistika, por do të jetë shoqëria civile, institucionet e tjera, media siç jeni ju, që duhet ta masë këtë punë për ditë derisa të bëjnë 100 ditë të tjerë. Në momentin që ne po, më falni. Jo, do doja të pyesja, ju radhitët një sër shqetësimesh që sot policia e shtetit i ka në radhat e saj, një sër prej tyre të përmendura edhe nga kryeministri i vendit, zoti Rama, dhe ju thatë se ultimatume 100 ditë ka patur edhe më herët. Në fakt, po thuaj se prej 8 vjetësh e pak, tashmë shohim një polici që vazhdimisht është bërë subjekt i reformave të ndryshme në strukturën drejtuese të saj. Mendoni se do të jetë rezultati i radhës ai që do të duhet të ishte në fakt duke ndryshuar sipas jush struktura drejtuese si një masë nevojshme? Ajo që vej re në sensin profesional është nisma e drejtorit përgjithshëm që fillon analizat. Pra nuk mund bësh ndryshime nga poltroni i drejtuesit, por duhet të zbresësh në bazë për të bërë këto analiza. Duhet të jenë analizat që fillojnë nga qarqet, nga komisariat të përkatëse e deri ke trupa poshtë. Kjo analizë sigurisht nuk i takon ta bëj si individ drejtori i përgjithshëm, por i takon strukturës së policisë të drejtuar dhe të ideuar nga ai që kjo analizë të jetë thellë dhe të jetë me përgjegjësi. Që kur ta lëvizim një punonjës policie, flasim atë komisarin që luan me dy porta. Kur ne të bëjmë lëvizjen e drejtuesve të lartë, të cilët janë të implikuar, siç tha dhe kryeministri, që e ftoi publikisht shërbimin e brendshëm policisë, që ti identifikoi këta punonjës policie, normalisht më thoni, cili është në këto 100 ditë që është identifikuar, që është ndaluar, që është shoqëruar dhe është çuar para drejtësisë. Nuk kemi ende një zbulim. Presim sigurisht që policia nga nesër të raportojë para kryeministrit për këta 100 ditë çfarë rezultati kanë.
rezultatet që kanë kapur, kanë shoqëruar, kanë marrë armë, këto kanë qenë të 100 ditë të tjera. Këto do jenë të 100 ditë të ardhshëm. Pra policia këtë punë ka dhe këtë punë do të bëj. Problemi shtrohet tek ajo që kryeministri tha. Mbas 100 ditësh ne duhet të kthejmë qetësinë dhe besimin publikut. A jemi të qetë? A kemi besim jo tek policia, po tek jeta jonë e përditshme, sepse krimet po vijnë dhe po bëhen. Ju e thatë në statistika, kishin 5 raste për 7 raste viktimash nga Durrësi, Thierry, më falni, Dibra, Thierry, Lushnja, Tirana. Rasti i fundit ishte i Sabrina Bengaj, që me urdhër mbrojtje u vran banesë nga bashkëshorti, në kohën që hante bukë. Pra kjo tregon edhe një herë që krimi në familje është i rëndë, është agresiv. Edhe kur ka mbrojtje, që themi ka një urdhër mbrojtje, nuk janë të mbrojtur njerëz. Ai qartë, zoti Softa. Atëherë çfarë do të bëjmë? Po, lutem ta përfundoni. Çfarë do të bëjmë tani në vazhdim? Kështu që unë besoj që ky 100 ditë do të filloj tani, nuk është ky 100 ditë që kemi pritur, por mendoj që drejtori i ri i drejtori i përgjithshëm, duke qenë një figurë profesionale me një integritet, po ta shikojmë nuk është trazuar dhe nuk është sulmuar as nga opozita dhe as nga faktorë të tjerë politik, tregon edhe njëherë një mbështetje dhe një besim më të madh te ky drejtues. Tani shikojmë në vazhdimsi për punën që do bëj policia shtetit. Ne shpresojmë sa më pozitivisht. Faleminderit. Faleminderit ju. Studentët kthehen javën e ardhshme në auditor me kushtin se duhet të jenë të vaksinuar, por se cilat janë vaksinat që ata parapëlqejnë dhe arsyet përse, ne do të mund të ndjekim në materialin në vazhdim të përgatitur nga gazetarja jonë Ortensa Butlla. Studentët kërkojnë të vaksinohen, por shumica e tyre preferojnë Pfizer. Kjo pasi Pfizer të jep mundësin të udhëtosh jashtë vendit. Ka ndryshime nëse merr Pfizer apo AstraZeneca? Për mendimin tim jo, po çka që un personalisht e kam të nevojshme të bëj Pfizerin pasi kam planifikime për të shkuar jashtë dhe më duhet të zbën një Green Pass, domethënë duke marr parasysh faktin që vaksinat e tjera nuk të quhen jashtë kufirit. Ekipi i vendosur në Fakultetin Ekonomik tregojnë se ata kanë vetëm AstraZeneca-n dhe se në ditë mund të vinë rreth 8 studentë për të marrë dozën e parë. Shumica e tyre preferojnë të shkojnë tek Aerodynia Stadium. Për ndjekur studimin, është detyruar. Jesh në infermieri detyruar? Deri diku po, po që edhe duhet bërë. Cilë vaksin do merë? Pfizer-in. Shpresa se do të lejoheshin pa vaksinë në universitete, ishte një arsye që disa student e vonuan vaksinimin. Pasi dëshiroja që të kisha sa më shumë kohë, nëse ditë ndonjë lajm dytë ndoshta që në universitetet do pranoheshme edhe pa vaksinë. Në rast se nuk do bën vaksinat, atëherë do paraqisnim taponin. Por mësimi online nuk besoj se është një zgjidhje e durë për studentët, kështu që u detyruam që edhe ti bëni vaksinat. Të rinë tregojnë se fakti që vaksinimi është bërë me detyrim ishte pak, por kjo nuk do të thotë se nuk e duan atë. Po prapë nuk mendoj se është zgjidhja e durë që ishte me detyrim. Nëse ndoshta do e kishim ende edhe pjesën e zgjidhjes, do ishte më kollaj dhe për neve të vendosim, nëse donim, ndoshta do kishte edhe më shumë dëshirë. Frika se mos u mbasin vitin e ri akademik ka bërë që studentët në Universitetin Aleksandër Gjovani në Elbasan të vinë të marrin dozën e parë të vaksinës. Nuk do të që të humbja vitin shkollor, përderisa jam dhe vit parë. Shumica moshatar vetëm edhe u insistova edhe nga kjo pjesa që shikoj, kam bërë gjithë, okay, pse unë mos e bëj sepse s'ka ndonjë shqetësim. Në Elbasan nuk ka preferenca për sa i përket llojit të vaksinës. Studentët tregojnë se janë pro saj, por nuk duhet të ishte bërë me detyrim. Nuk është saktë që të bëhet vaksina në këtë lloj mënyre me detyrim, por është gjë që do të bërë. Nëse do ishte zgjidhja juaj, do ta bëni? Po. Për deri sa për bëjmë të gjithë, normalisht të gjithë do të bëjmë. Është diçka që është për të mirën tonë. Pse pritë deri në këtë javë? Po, tani, me erdhë mundësia të bëjë, do e bëjë. Është gjë që po e bën gjithë bota, jo vetëm neve. Kjo është java e fundit për studentët që të vaksinohen, pasi të hënën, më 18 tetor, nis viti i ri akademik. Ata studentët cilët nuk janë të vaksinuar, nuk do të lejohen të marrin pjesë në auditore. Jemi në këtë moment dhe në studio me Migen Qiraxhi, antar i Qendrës Qytetare. Migen, faleminderit që jemi ne sonde. Faleminderit dhe ju për ftesën. Flasim për situatën e vaksinimit. Problematike kjo të paktën nga pikpamja e studentëve, arsye të ndryshme të cilat çojnë në skepticizmin e tyre për të marrë vaksinën. Si do të vijojë kjo situatë?
Prirë të vërtetës edhe në disa nga anketimet që kolektan kanë realizuar, tregohet se në ditët e parat këti muaj, sigurisht që ishte diku tek 20%. Dhe në të gjitha skenaret më optimiste, kjo shifër duket se nuk do i kaloj 50% të rinjve të vaksinuar, pra ne me shumë mundësi, javën që vjen, do të kemi vetëm 50% të studentve të vaksinuar, të aftë për të marrë pjesë në procesin e mësimit, pasi pjesës tjetër ndalohet si pas urdhrit ministrit. Përse nuk duan të vaksinohen studentët, Migen, nga kontakti që ke patur me ta? Kjo është jashtëzakonisht interesante, sepse në fakt edhe nga komunikimi që kryeministri i vendit ka bërë edhe në mënyrë arrogante, në stilin e vetë ku i thuaj që studentëve se doni s'doni, do vaksinoheni, nuk ka rrugë tjetër, duket që kemi një mosbesim apo një raport të shdrejt të komunikimit midis studentëve dhe institucioneve qoftë arsimore, po edhe publike në tërësi, duke pasur hezitim të vaksinimit. Nga ajo që tregohet, kryesisht të rinjt në masën më të madhe, rreth 60% janë dyshues për efektet anësore. Që do thotë, këto janë elemente lehtësisht të kalueshme nëse do kishim ndërtuar një komunikim të rregullt me studentët, pra do kishim një fushat të mirë ndërtuar nga institucionet përkatëse për t'ju afruar studentëve dhe për t'ju thënë që këto janë elemente të kaluar. Nuk ka fushat mirëfillt. Edhe për qytetarët është e hapur kush do le të vaksinohet. Kjo është drejt. Mos ndoshta kjo qytet e studentëve është si një sfidë ndaj kryeministrit, meqense ai e ka caktuar si detyrim. Studentët, sigurisht për qytetarët e tjerë nuk ka, po qytetarët e tjerë nuk ndalohen të frekuentojnë eventet e tyre. Pra, kafet, ashtu si që ka Kosova, restorantet, për qytetarët në Shqipëri janë të lira, palestrat, çdo vend, stadiumi, ditë pak para ne e pam që ishte te mbushur. Kështu që në këtë rast studentët e kanë ndaluar të marrin mësimin, të aksesojnë mësimin. Kështu që në këtë pra, efektet e kanë problemi tek shëndeti i tyre më së shumti, pra te efektet anësore që mund të shkaktojë kjo vaksinë. Ne si ekip jemi treguar të kujdesshëm t'i bim thirrje të vaksinohen. Por në situatën ku ndodhemi sot, ne duhet të shqyrtojmë realitetin edhe të marrim gjendjen ekzistuese. Ne me shumë mundësi do kemi 50% të vaksinuar, kështu që kemi një mungesë komunikimi dhe besueshmërie të studentëve me institucionet ku nuk janë përgjigjur thirrjes, edhe për shkak të mungesës të strategjisë. Kanë kërkuar studentët konsulta, komunikim, absolutisht nga ministria, jo. Në mos nga kryeministri, jo, nga ministria e shëndetësisë. Jo, sepse dua ta saktësoj edhe diçka. Nëse ekipi ekspertëve. Është drejt. Nëse një student nuk do të shkojë në shkollë, ky është problemi familjes. Pra mlidhet familja dhe bëhet hataja pse studenti vetë nuk shkon në shkollë. Ndërkohë, nëse ke 50% të studentëve që nuk janë të gatshëm për të filluar shkollën, atëherë kjo nuk është një problem i familjes, nuk është një problem as i studentit do apo s'do. Ky është një problem i strukturave shtetërore, të cilat mblidhen edhe përcaktojnë politika në mënyrë të tillë që gjithë kjo masë e madhe studentësh të kenë mundësi të marrin mësim. Edhe Ramizalia premtonte që do regjimin do të ndryshojë, po vetëm ju shkoni në protest kur shkoni në shkollë. Kur në fakt ata mbritën në 90. Lidhur me këtë pjesë, sepse mbi 50% paktën sipas informacioneve që ti po përcjell tani nuk është një shifër e vogël, është një shifër shumë e konsiderueshme. Kjo do të thotë që vetëm gjysma e tyre do të ketë mundësi të frekuentojë auditoret. Nga ana tjetër, referuar dy urdhrave të fundit, ne po e bisedonim pak edhe përpara intervistës, nuk është se evidentohet qartësisht ndalimi kategorik i studentëve për të marrë pjesë në mësimin online, por thuhet që në auditore do jenë vetëm ata studentë të vaksinuar. Atëre, pyetja ime është, mos ndoshta kjo është një parantez për ndoshta urdhrat të tjerë që do të vinë më vonë, që do t'i hapin rrugën mësimit online për atë 50% tjetër? Tani, pyetja juaj në fakt është, gjithçka kemi problem me sistemin arsimor, që askush nuk e di se çfarë do të ndodhë. Ne sot parashikohet kishim një dalje të rektorit të universitetit. Po dhe urdhrat për 3-4 ditë janë ndryshuar pra nga njëri tjetrit. Absolutisht kjo është situata. Prandaj po them që ajo çka ju parashtroni është gjithçka ne kemi problem. Që do thotë ne akoma nuk e dim se ç'do të ndodhë 3 ditë para se ky mësim të ndodhë. Edhe nëse do ndodhë ashtu siç parashikuar, sigurisht që parashikohet një kaos i madh, pasi jo vetë nuk mundet të marrin 50% e studentëve mësim. Por, si pas legislacionit, në fakt, sot ne kemi të ndaluar të jepet mësimi online. Pra, për para pandemis, nuk ka qenë reguluar situata për të kaluar një proces mësimor, apo një lënë mësimor online. Nuk e parashikonde. Për shkak të urdhrit të ministrit për mbrojtjen e shëndetit publik, u vendos që mësimit ishte online. Tashmë ky urdhër është bërë... Më falë, edhe kjo në vetë vete, nëse do ta kapim
si analizë në pikpamja ligjore, është e paligjshme, se një urdhër nuk mund të dalë mbi ligjin apo. Po bazohet në një nend kushtetues ku thuaj që për disa elemente të emergjencave civile apo pandemive mund të kishte udhëzime të cilat futeshin në një kuadër ligjor. Në momentin që ne nuk e kemi më të parashikuar në urdhën e ministrit, sigurisht që tashmë bëhet problematik dhe ligjvënësi apo Ministria e Arsimit ja ka ndaluar gjitha universiteteve të kalojnë në një platformë online dhe ky është në fakt dilema më e madhe e universiteteve, e rektorëve, të cilët po përballen me kërkesën e studentëve për të marrë pjesë në mësim. Sigurisht që unë do isha shumë i gëzuar nëse ne nuk do kishim kthim mbrapa te mësimi online, ne pam gjithë problematikën, edhe vendi jon përfundimisht nuk i ka kapacitetet për të zhvilluar një mësim online, e gjitha ajo histori ishte një histori për të bërë sikur bëjmë mësim, dhe në fakt ne duhet i qasemi fizikës. Unë mendoj që ne duhet kemi një zgjidhje, një hapje të universitetit për gjitha grupet, edhe ato të vaksinuara. Ne sot kemi disa sinjale nga Franca, ku ka votuar në parlamentin e saj për të ndaluar vaksinimin e detyruar, pra të gjithë duhet vaksinoheshin në mënyrë të lirë. Sigurisht që kushdo që vaksinohet ka një armë më shumë në luftën kundër COVID-19. Dhe unë mendoj që kjo duhet jetë rezultati një fushate dhe një ndërgjegjësimi për të ruajtur shëndetin e tyre. Nuk mundet që të rinë sot të vaksinohen sepse i urdhëron kryeministri. Të rinë duhet vaksinohen për të ruajtur shëndetin e tyre dhe të familjarëve të tyre dhe kjo duhet jetë rruga e vetme. E qartë. Ju falenderojmë shumë Igen. Faleminderit. Incidentet në Mitrovicën e Veriut kanë shkaktuar përplasje të forta diplomatike. Ambasadori gjerman në Kosovë ka reaguar ashpër për deklaratën e kreut të listës serbe, e cili e krahasoi aksionin e policisë së Kosovës me programin e nazistëve gjerman kundër hebrejve. Situata e djeshme në Mitrovicën e Veriut, përveç se nxorrin në pas se sa e brisht është situata atje, edhe kur bëhet fjalë për aksione normale të policisë që lidhen me sundimin e ligjit, shkaktoi edhe një përplasje të fortë diplomatike. Ambasadori gjerman në Kosovë, Jorn Rëde, i reagoi ashpër deklaratave të kreut të listës serbe Goran Rakic, i cili krahasoi aksionin e policisë së Kosovës me Natën e Kristalt, që ishte programi i gjermanëve nazist kundër hebrejve. Ndaloni, krahasimi i aksionit të sotëm të policisë me Natën e Kristalt është i papranueshëm. Krahasimet të tilla kontribuojnë drejt rrëfimeve të shtrëmbërimit dhe mohimit të Holokaustit. Mbroni faktet. Kritikat e shumta ka shkaktuar edhe reagimi përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, Joseph Borrell, raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, i kujtoi Borrellit se duhet të kritikojë shtetet ku nuk po implementohet sundimi i ligjit dhe se aksionet ditore të policisë nuk i takojnë dialogut. Ju lutem kritikoni shtetet ku sundimi i ligjit nuk implementohet. BE-ja duhet i përkrah shtetet që e luftojnë krimin organizuar dhe korrupsionin. Institucionet shtetërore që kryejnë punën e tyre meritojnë respektin ton të plot. Dialogu i ndihmuar nga BE nuk ka të bëjë me operacionet ditore të policisë. Borrell, pas aksionit të policisë së Kosovës kundër kontrabandës, tha se veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara që rrezikojnë stabilitetin janë të papranueshme. Edhe ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla tha se është qasje e gabuar të mendohet se duhet bashkëpunuar me Beogradin për ta luftuar krimin dhe kontrabandën. Në qoftë se dikush mendon se ne duhet të koordinohemi me Beogradin, që të godasim ata të cilët Beogradi po i mbron në Krim, atëherë mendoj që është një qasje e gabushme. Gjatë së mërkurës, presidenti Vučić në Rashk afër kufirit me Kosovën u takua me përfaqësues të serbëve të Kosovës në praninë edhe të ushtarakëve të lartë dhe ministrit të mbrojtjes, ku tha se paqen dhe stabilitetin do ta ruajmë me çfarëdo çmimi. Reagime ka pasur edhe brenda Kosovës, ku përfaqësues të partive politike dhe jo vetëm e akuzuan Kurtin se aksioni i policisë kishte prapavi politike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shpreh se Ballkani duhet të përballet me të shkuarën dhe gjenocidin e popujve. Këto komente ai bëri në forumin për Ballkanin Perëndimor të zhvilluar sot në Maqedoninë e Veriut. Forumi për Ballkanin Perëndimor, i organizuar nga The Economist, ka mbledhur këtë të njëjtën në shkup liderët e shteteve të rajonit. I ftuar në këtë forum, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur edhe për aksionin në veri të vendit, ku tha se po luftohet për korrupsionin dhe krimin organizuar. Për të, Ballkani duhet të përballet edhe me të kaluarën dhe gjenocidet e popujve ballkanik. Përballja me të kaluarën është një element që duhet të përballen shtetet ballkanike, që me të vërtetë të fillohet me paqen, duhet të zgjidhim të kaluarën.
të përballemi me pastrimin e saj, siç janë pastrimet etnike dhe gjenocidet. Në këtë forum, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev u ndal tek problemet me Bullgarinë dhe veto ndaj Maqedonisë së Veriut, që ka bllokuar procesin antarësimit në Bashkimin Evropian. Zaev theksoi se pas zgjedhjeve në Bullgari mund të zgjidhet ngërçi midis dy vendeve. Personalisht besoj se deri në fund të këtij viti është e mundur zgjidhja me Bullgarinë. Ata e kuptojnë atë edhe kur flasim njëri me tjetrin, madje edhe bashkë në konferenca për shtyp, ato thonë gjuha maqedonase, njerëzit maqedonas. Megjithatë, zyrtarisht nuk e pranojnë. Sa i përket Malit të Zi, zëvendës kryeministri Dritan Abazovic ishte kritik ndaj sjelljes së liderëve politik evropian, karshi vendeve të Ballkanit perëndimor. Kuptohet që kemi probleme me vendeve të rajonit ton. Retorika e liderëve të BE ndonjëherë nuk është në harmoni me ato vlera. Nëse vërtet duam antarësim në BE, duhet të veprojmë në harmoni me vlerat evropiane. Pjesëmarrësit në samit treguan se procesi i zgjerimit të BE-s është akoma gjallë e nga ana tjetër i bën thirrje Bruxellit që të realizojë premtimet ndaj Ballkanit perëndimor. Autoritetet shëndetësore amerikane rekomandojnë reduktimin e kripës në ushqimet e përpunuara. Sipas studimeve, kripa është ndërshkaktarët kryesor të goditjeve në zemër dhe në trup. Administrata Amerikane Ushqimit dhe Barnave publikuar një ditë më parë një rekomandim për paksimin e kripës në produktet ushqimore të përpunuara. Marja në sasi të madhe e natriumit është e lidhur prej kohësh me presionin e lartë të gjakut, i cili është shkaku kryesor i sturmeve në zemër dhe goditjeve në tru. Ka shumë konfuzion në lidhje me natriumin. Shumica e konsumatorëve dhe pacientëve do të thonë: "E po, unë do të zvogloj sasin e kripës në dietën time. Unë nuk jam aq i shqetësuar për këtë. Ajo që më shqetëson është sasia e natriumit që gjendet te ushqimi i përpunuar. Rreziqet e natriumit janë të shumta. Ky është një hap në drejtimin e duhur në zvoglimin e sasisë së përmbajtjes së natriumit në ushqimet e përpunuara." Udhëzuesi i FDA-s parashikon reduktim të natriumit nga prodhuesit e ushqimeve, restorantet dhe operatorët të shërbimeve ushqimore në më shumë se 150 kategori ushqimesh të përpunuara, të paketuara dhe të përgatitura. Mesatarisht, 3400 mg natrium konsumohet në ditë në SBA. Udhëzimi kërkon të zvogloj marrjen mesatare të natriumit në 3000 mg në ditë, një ullje prej 12% gjatë 2 viteve të ardhshme. Si pas FDA-s, më shumë se 7% e marrjes totalit të natriumit vjen nga kripa e shtuar gjatë prodhimit të ushqimit dhe përgatitjes komerciale. Agjencia bën me dije se përfitimi i shëndetit publik nga kufizimi i marrjes së natriumit vlerësohet të jetë i madh, jo vetëm duke reduktuar sëmundjet e zemrës dhe goditjet në tru, por do të sjell edhe miliarda dollar kursime në kujdes shëndetësor. Një protest qytetare në Beirut të Libanit ka përfunduar në gjakderdhje, pasi personat armatosur kanë hyrë në radhët e manifestuesve. Gjithashtu, snajper kanë qëlluar nga ndërtesat për rreth dhe në tërsi, 5 persona kanë vdekur dhe shumë të tjerë janë plagosur. Akte dhune janë verifikuar të njëjtën në qendër të Beirutit në Liban gjatë një proteste të qytetarve të nxitur nga lëvizja islamike Hezbollah. Të paktën 5 persona mbetën të vrarë kur një seri të shtënash nga armë të kalibrit të rëndë shpërthyen në mes të turmës. Dëshmitar nga vendi i ngjarjes deklaruan se përveç se nga persona në rrugë, të shtëna erdhën edhe nga snajper të vendosur në dritaret e pallateve përreth. Qytetarët të mbështetur nga fraksionet islamike po protestonin kundër një gjyqtari që ka në dorë çështjen e një shpërthimi të ndodhur vitin e kaluar në vend, që vrau rreth 200 persona. Sipas manifestuesve, zyrtari në fjalë ka favorizuar pozicionin e disa ish-ministrave që ishin në pushtet kur episodi ndodhi. Në vendin e ngjarjes u dëgjuan edhe shpërthime të fuqishme në momentin kur mbërriti ushtria për të vënë situatën nën kontroll, por edhe forcat e armatosura patën probleme për të zbuluar se nga vinin të shtënat. Pas 74 vitesh, kompania aerore italiane Alitalia mbyll aktivitetin e saj duke kaluar tërsisht një kompani publike. Por dhjetra punonjës rrezikojnë të mbeten të papunë. Kompania aerore italiane Alitalia mbyll sot aktivitetet e saj pas 24 vitesh në biznes.
Pandemia e koronavirusit rezultoi të ishte një goditje fatale për kompaninë, që prej shumë vitesh përballej me probleme të vazhdueshme. Gjatë 20 viteve, Alitalia i kushtoi shtetit italian rreth 13 miliard euro humbje. Të hënën punojësit e Alitalias protestuan në Rom për të kërkuar mbështetje nga qeveria, edhe vitin e kaluar ata protestuan duke kërkuar zgjidhje. Alitalia tashmë do t'ia jap stafetën një kompanie të re, Italia Transporto Aereo, që do të ketë në bord vetëm 2800 punonjës, ndërsa 10800 persona të tjerë që aktualisht punojnë për Alitalia rrezikojnë të mbeten të papunë. Kompania e re do të jetë një kompani ajrore plotësisht publike. Punojësit do të kenë paga të reduktuara dhe përfitimet e tyre për ashtu do të reduktohen. Opera dhe baleti do të vënë në skenë koncertin Baketa e parë e operas shqiptare. Për të kujtuar dirigentin dhe figurën e rëndësishme të këtij institucioni, pikërisht Mustafa Krantian, pjesë e programit do të jenë vepra që Nderi Kombit i ka dirigjuar vet. Sezoni artistik i Teatrit të Operës dhe Baletit do të nisë me një koncert kushtuar një figure të rëndësishme të operas shqiptare, Mustafa Krantia. Pjesët e dirigjuara dikur nga Nderi Kombit sonte do të dirigjohen nga biri i tij, që karrierën e ka shtrirë edhe jashtë Shqipërisë. Nuk ka një renditje kronologjike programi, ka disa evente që janë shumë të rëndësishme, që janë evente themeltare të themi, siç është Rusalka, opera e parë që u vu, Nusja e Shitur dhe Ivan Suzanin. Të risjellësh në skenë dhe njëherë pjesët më të famshme të operas shqiptare, për Krantia është domosdoshme për t'ia treguar së pari të rinjve. Janë shumë të rëndësishme për brezat që vinë. Nëse flitet për figurën shumë dimensionale të Mustafa Krantës, kjo është lidhur me gjithë të eventet themeltare që kanë të bëjnë me orkestrën në veçanti, por edhe me institucionin në përgjithësi. Një aspekt tjetër i vlerave të tij është aspekti pedagogjik. Në kalendarin e këtij sezoni artistik do të zërë më shumë pjesë rivonja shfaqjeve shumë të rëndësishme të operas ndër vite e bashkërënduar edhe me premiera të tjera. Do të kemi koncert shumë të bukur kushtuar Panajot Kanaçit. Kemi njëkohësisht edhe rivënien në skenë të veprave të para. Në fund të muajit tetor ne kemi një balet premier të një autori fare të ri, Julian Dervishi, pra kemi miksuar në kalendarin ton një vjeçar, krimtarin e re me krimtarin e traditës. Kontributi Mustafa Krantjes lidhet edhe me vetë themelimin e institucionit dhe me zhvillimin e artit muzikor. Koncerti Baketa e parë opera shqiptare, që do të shfaqet sonte në orën 19, do të ngjisë në skenë artistët e angazhuar të operas, Eva Golemin, Ylber Gjinin, Armando Klojërin e të tjerë. Në 90 vjetorin e lindjes, Shtëpia Dritëroa Gollit vazhdon të jetë në gjendje të mjerueshme, Bruna. Me gjithë angazhimet lokale për të gjetur një financim ENO, të paktën nga Tirana deri tani nuk është ndezur drita jashile për poetin e shquar. Në 1 mars të këtij viti, Euronews Albania do të udhëtonte drejt fshatit ku ka lindur e jetuar Dritëroa Golli, në Menkulas. Po atë ditë kryetari i bashkisë na tha: kemi dorëzuar projektin e shtëpisë muzeit të Dritërojit. Besoj se në këtë 90 vjetor ne do të arrijmë qëllimin për të nxjerrë financimin e krijimit të muzeut në fshatin e lindjes të shkrimtarit. Në këtë 90 vjetor të tij, shtëpia qëndron njësoj, si një gangren pa histori. Ceremonia e përvitshme nuk u mbajt në ndonjë muze apo pranë ndonjë busti të Dritërojit të madh, por në një lokal dasmash. Miqët e shkrimtarit tregojnë se muzeu ka qenë një kërkesë e vet Dritërojit. Unë isha mik me atë dhe sa shkoj në Tiranë detyrimisht e kisha detyrim që vinja dhe më thoshte që duhet të vishti. Më tha, ç'bëhet me atë muzeu? Po, i thash, muzeu akoma madje arrin deri aty sa e shpërfytyruan atë muze, kishim futur edhe një herë çepe drejt me të birë. Po kryetari i bashkisë dhe këshilli bashkia kanë marrë një vendim, ai do të bëhet. Muzeu do të bëhet. Muzeu dhe përmendore që kanë për të bërë këtu në Bilisht. Ka vite që ne këtë po e kërkojmë.
Por shoqata de volli dhe vet opinioni qytetarve, de vollin ku do ku ndodhen, kanë vetëm fjalën, kanë vetëm dëshirën, kërkesën. Ata që kanë investimin, kanë buxhetin, kanë paran, janë pushteti lokal dhe pushteti qendror. Ne nuk kemi rreshtur. Së kërkuari që në vitin 2002, ndryshe nga më parë, tani kryebashkiaku Duro thotë se gjithçka mbetet në dorën e ministrisë, pasi pushteti lokal është në gatishmëri për gjithçka i lejon ligji. Shtëpia muze e shkrimtarit Detra Golli ka filluar rekonstruksionin nga viti 2001 dhe akoma nuk ka mbaruar. Besoj se nga bashkia e Vol është angazhim maksimal për rekonstruksionin e kësaj shtëpie. Në detyrimin e bashkisë së Vol është vënë në dispozicion e ndërtesës, pasi kapacitetet për ta kthyer në një qendër muzeale janë detyrim i Ministrisë së Kulturës. Nëse do të kërkoni diçka për të kaluarën e dritërorit, për shembull fëmirin në fshatin e tij të lindjes është e pamundur. Aty asgjë nuk ekziston përveç fjalisë jam nga fshati i dritërorit. Ekspedita e Institutit Arkeologjik po punon për të tretin vit për gërmimin e cisternës së qytetit antik të Bylisit, që shërbente për të rezervuar ujrat e një stadiumi. Historiani dhe arkeologu i mirënjohur, profesor Neritan Seka, u shpreh se ky studim do të bëjë të mundur për pilimin e një harte të monumenteve që gjenden poshtë sipërfaqes së tokës dhe që do të bëhen objekte i gërmimeve të ardhshme. Puna do të vijojë deri në 20 tetor mbi këtë vepër të së kaluarës që mbetet më e madhe e Ballkanit antik të asaj periudhe. Kjo është një vepër, ndryshe nga monumentet e tjera, nuk është mbi tokë, është e gjitha nën tokë, është imagjinoni një cisternë të madhe ndërtuar gjithë me bloqe gurësh, me lartësi 8 metra, me gjatësi 50 metra, që mbante miliona litra ujë, të cilat ishin të domosdoshme në rastet e mbledhjeve që bëhesh në agora, sepse është në qeshin kryesor të qytetit, por edhe në rrethimet e gjata të qytetit. Pra, kjo që po bëjmë tani, që për 3 vite është në drejtimin e po themi është një projekt i Institutit Arkeologjisë, që drejtohet nga profesor Luan Përzhita, që aktualisht është drejtori ose rektori i Akademisë së Shkencave Albanologjike, në bashkëpunim këtë vit edhe me Arkeo Bylis, që është një njësi e re krijuar nga Akademia e Shkencave, pikrisht për krijuar këtë sinergji, e cila synon që me ndërhyrje jo invazive, do në duke mos gërmuar të identifikoj çka në toka e Bylisit. Po punojmë krahas cisternës me të njëjtin ekip, po them me të njëjtën energji, edhe për zbulimin asaj që akoma fshen në toka e Bylisit. Gjatë vitit 2021, emetimet e karbonit janë rritur fuqishëm kryesisht në 20 vendet më të pasura në botë. Gjetja e politikave ambicioze për uljen e karbonit do të jetë qëllimi kryesor i konferencës që pritet të mbahet në Glasgow. Një studim i ri tregon se emetimet e karbonit po rriten fuqishëm dhe kryesisht në 20 vendet më të pasura në botë. Raporti thotë se dioksidi i karbonit do të rritet me 4% në të gjithë grupin G20 këtë vit, pasi pësoi një rënje prej 6% në vitin 2020 për shkak të pandemisë. Kina, India dhe Argentina do të tejkalojnë nivelet e tyre të emetimeve të vitit 2019. Autorët e studimit thonë se përdorimi i vazhdueshëm i lëndëve djegëse po minon përpjekjet për të frenuar temperaturat. Me vetëm 2 javë të mbetura deri në hapin e konferencës kritike të klimës, COP26 në Glasgow, detyra me të cilën përballen negociatorët është e vështirë. Një nga qëllimet kryesore të kësaj konference është marrja e hapave për të mbajtur brenda mundësive pragun e rëndësishëm të temperaturës 1.5 gradë Celsius. Nëse Glasgow do të ketë sukses në këtë çështje, atëherë vendet që krijojnë më shumë karbon do të duhet të vendosin politika ambicioze. Brown Sugar, një ndër këngët më të famshme të grupit legjendar Rolling Stones, nuk do të jetë më pjesë e diskografisë së këtij grupi. Arsyen pse gjejmë në materialin në vazhdim. Pas 50 vjetësh, Rolling Stones kanë hequr këngën Brown Sugar nga diskografia e tyre, sepse fjalët e saj përshkruajnë tmerret e sklavërisë, si dhe seksualizojnë gratë e reja me ngjyrë. Themeluesi i grupit Mick Jagger cilësoi se Brown Sugar është luajtur çdo natë që nga viti 1970. Ai tha se kënga do të hiqet tani për tani dhe do të shohim se si shkon, por ne mund ta vendosim përsëri. Grupi nuk përshiu këngën e vitit 1971 në turneun e tyre aktual, No Filter, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe tashmë Keith Richards ka konfirmuar se klasiku i muzikës blues është hequr nga formacioni.
Megjithatë, Keith Richards shpreson të jetë në gjendje të luajë një version të këngës në të ardhmen. Brown Sugar ishte deri më tani në vendin e dytë midis këngëve të Rolling Stones, më të prezantuara në sken nga grupi, plot 1136 herë. Sipas revistës Rolling Stone, ajo u luajt për herë të fundit në Miami në 30 gusht të vitit 2019. Krahas heqjes së këtij hiti, No Filter është turneu i parë për grupin që nga vdekja e bateristit Charlie Watts. Ndërkohë që bota është futur në një garë të eshme për turizmin hapsinor, Prinsi William thotë se në fillim duhet shpëtuar toka, por për më shumë djegim Sarën. Po e në trashëgimtari i dyti fronit anglez, Prinz William kërkon nga miliarderët që të ndryshojnë prioritetet e tyre dhe të fokusohen në kujdesin për të shpëtuar planetin ton. Në një intervistë për kanalin BBC, Prinz William ka kritikuar të pasur si për shembull Jeff Bezos, Elon Musk, Richard Branson dhe thot se këta persona po konkurojnë për pushtimin e hapësirës duke i kthyer udhëtimet hapsinore në komerciale. Në këtë intervistë, Prinz William, ndërsa ka duke folur për çështjet aktuale me të cilat po përballet klima, ai thotë se ne kemi nevojë për disa nga mendjet më të mëdha në botë për të përqendruar në përmirësimin e planetit dhe jo të përpiqemi që të gjejmë vendin tjetër për të jetuar. Lidhur me turizmin hapsinor, të cilët këta persona të pasur janë duke konkuruar, mesazhi i Prince William është i qartë, pra shpëtimi i tokës është prioritet përpara turizmit hapsinor. Sara, po, faleminderit të Sara, kukulla simbol refugjatëve Amal tashmë ka mbërritur në Paris. Ju lën shoqërinë e pamjeve pa koment. Bashkëtajmë këtu. Vazhdimi.